Dy vajzat që janë bërë pjesë e formatit të dashurisë, Cila është afruar më shumë me djemt, Xhevana apo Efi, si janë pritur ato nga djemt. Sigurisht që ditën e shtunë u bën pjesë e emisionit të dashurisë dy vajza, njëra 20 vjeç Xhevana dhe tjetra 25 vjeç Efi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mund të themi që të dyja vajzat janë komentuar pafund në rrjetet sociale dhe reagimi i djemve ka qenë mjaft pozitiv, por cila nga të dyja është pëlqyer më tepër? Sipas statistikave të parë në rrjetet sociale, gjithashtu dhe komentet e shumta që janë bërë, duket se Efi e ka marrë më njëherë vëmendjen, jo vetëm të publikut, por edhe të djemve në program. Thank you.